Daloni ke Kavilja. Ore shkel lojtarin. Esi, jurdhe, Viktor më dimote ti. Ke Kavilja edhe. Ore shkel lojtarit e Uca të Tiranës. Është fall po. Për mua është kartoni. Çfarë kartoni? Ato të Kavilës ai. Ja pra këtu. Çfarë kjo morti? E shef Kavilën më. Po ç'me ka ikur Kavilja para ato të Kavilës do të live. Tash shikoj. Ke parë çfarë bën asaj më? Alesi ja vuri duar truqë gjora. Po si zemërsesh për fëmijët. Mos po. Alesi tash shikosh ç'kshu është kartoni. Tash. Tani po ma latë këshu, po mos e lërë me foto këshu, se foto si e... Kshu, po ta kalo, shiko, shiko, edhe një. Po arbitri këtë pa që u të rizuar e që për i kartonë. Atere, Lorenz, vazhdo? Jo, këtu është okay, për më shumë se të verë. Se këshu si që da... Kjo pamje. Më shumë se i verë, po, jam më shumë se i verë. Ka parë të pamje e lecën në push. Po si ka parë se dhe mi se ka parë se dhe shumë e shpejt. Ne dhe mi shqyqyr që e parë vidri. Shka unë atë përë zanë këtim që a i live të nuk e ka parë se shumë e shpejt. Ose ka qënë afrë, nëse ka qënë afrë shumë. Jo, po se arë. Vari dëry vetëm ke kartonat e kuqe dhe ke po kjo e për të nuk është kartonat. Në total, arbitri ka ndikuar rezultat? Jo, fare nuk ka ndikuar. Ke kartonat për ndeshjen e arshme, ka ndikuar arbitri? Po, diskutimi mo edhi, nuk e shaka ndikuar. Ej, pa, s'kam ko. Po jo, jo. Redi Jubi, analiza ndeshjes, mbaroj, gjithka, vendosë të drejtësi, analiza ndeshjes. Duke parë të... 3-4 dyshet e lojtarëve. Tani, duke parë, Manush, duke parë të, tu ishe kartoni kush pasaj? Jo, se që kush. Shumë si ka, ne po temi ke kërë. Shumë kush të, me varë, kjo ishe kushe. Shumë kush të kush. Pra, kështu që, kjo se është kartoni verë. E bëve analize e mobiures. Mbaroj mobiure, kemi ndeshjen tani. A gol, para derbi, nëndit para, ta nisim i tifozët, pas taj të kalojim i qikëtu. Zyshe, do na falë. Lërat me dorë, kartë parësikon shpejt. Kartoni verdash, mjaftush. Derbi, si pritet ke kampi i Tiranës tani? Shpresojmë që ta fitoj Tirana ndeshjen. Paspoj. Dhe, pse jo të treja ekipet e meshkove si basketboli, që dolem kampion, voliboli, qunat, dolem kampion. Dhe, po presim dhe futbolin tani, ti bëjmë të treja ekipet e meshkove kampion. Po me këtë gjëndi që ka Tirana dhe me këtë mungesa para derbi. Po, ka tre mungesa të rëndësishme, shumë. Mendoj që do ndikojmë pak. Jo pak, po shumë, them. Po shpresojmë që ekipit mblidhe dhe pse jo të afitojmë derbin. Manush, jo, me qenë pyetje për analizën. Do doja ty një pak. Tani, neve pak kemi të interesuar kush e fiton ndeshjen. Tani, përveç atyre diskutimeve që bëjnë edhe nga cpimeve. Dhe shqyqyqe dhe rrasë në pikë diferenës të shqyëm atë ndeshjen. Por ama, ne jemi të interesuar që të dyja skuadrat të përbalën me një atjetën me potencialin e tyre maksimal. Pra, që Partizani më i mirë a i tyre pesjave të fundit, dhe Tirana mundësish me gjitha dhe lojtarë më të mirë që ajo ka. Në qarku që ka tani. Ajo, dyshimet që neve në lindin, herë pasere, sepse, do të thënë, se neve ishe dyshim që në lindin kjo për këto tre, për këta lojtarët, edhe pse ata e me, dy nga ta i meratoga, i meratoga ato. Po edhe të flëm gjumë, do më thënë, nuk është nga bërë mirë, do më thënë, duhet me qenë. Po jo, më dyshojmë, ke një gjithë, kështu rrasë dyshojmë, edhe grejmë. Hajde, shumë një ndeshin, se më hujtua, jo e gzi. Më nërë, se s'po të thotë Lenci, se kam pa kur me lupë neshën e Tiranës, si këtë rralë. Së shpanë e erë, Tirana kur nuk është goditur nga arbitrat këshu. Ajo doli që ishte nga vilje, po t'ishtë sigurët që aji nuk ka parat në fushë. Ajo që kështë pikë ti që zbulove, ajo është, më thënë, nga kap gjithë dhe matë. Gzima. Ose ka kap njëri atë në sekundë, atë në rryrë nga vilje. Unë du t'jem 100% gjerë. Ti që t'jesh 100% ti, do t'jap një gjë. Nuk i lujt Tiranës tre veta. Hyra dyshime. Do shofra se tani, po kjo është drejtësi urinore, farë. Nuk ka drejtësi urinore, kur trajneri nuk penon të komentoj. Trajneri Tiranës, trajneri kampion, trajneri më mirë, super ligës, nuk del për të dhënë intervistë. Nuk ketë edhe një lloj etike Tirana futboll që se ka si gjë. Jo, nuk është drejt kjo më. Po as mot kjo mos, edhe trajneri Erzeni nuk doli, doli zan trajneri. Dhe trajneri nuk është drejt trajneri këtij trajneri, ai është trajneri. Po dakord që djegën zëri më në vitit. Gjithjava futbollistike? Shumë ulët numrit tifozëve, 2500. Gjithjava. Po propoj 2800. Tu me makinë me Peçon isha unë. Uta Tirana që ndeshja ndeshi shumë e rëndësishme kësaj jave. Pra, meritonte një ndeshje që meritonte të kishte njerëz në stadium, dhe nuk i kishte. Pra, ne duam që kur të luhet Partizani Tirana, skuadra se më ndërpreve të luajnë me potencialin e tyre maksimal, të përballen dhe njerëzit të besojnë kësaj gare, që në fund fare të fitojë skuadrë, e cila ta meritojë kampionatin, unë ta thash dhe në javën e kaluar që nuk ka qenë një kampionat spektakular, ka qenë një kampionat mediokër, po themi, në cilën skuadra ka humbur shumë, por ama të paktën në fund të na dalë fituesi fituesi i vërtet i kampionatit. Kjo është ideja.